Kush është nëna e vërtet? Kjo ka ndodhur diku në Indi, shumë kohë më parë. Një nënë e re duhet udhëtonte me djalin e saj të vogël deri në një fshat të largët. Për të shkuar atje, ajo duhet të kalonte nëpër një pyll të bukur. Nëna ishte e lumtur kur shihte që fëmia e saj duke i kënaqur kur dëgjonte këngën e zogjve. Ai qeshte ndërsa përpiqej të luante me fluturat që i fluturonin pranë dhe pëlqente aromën e luleve që nëna i kishte dhënë timbante. Nëna eci për një kohë të gjatë derisa arritën tek një liqen. Uji i liqenit vezullonte në ngjyrë të kaltër, duke aq i bukur dhe i freskët sa nëna vendosi të bënte një zhytje të vogël. Ajo e la fëmijën mbi një tufë bari të butë në breg dhe u fut në ujë për të notuar pak. Ndërsa notonte, ajo dëgjoi një zë. E dashur, a mund të luaj me fëmijën tënd derisa ti të dalësh nga uji? Nëna pa një grua tjetër të re që po shikonte me dashuri fëmijën e saj. Ajo buzëqeshi. Sigurisht që mund të luash me të. Ai mirë, djali mirë, djali bukur. Tani që jam unë këtu, mos u shqetëso, rri në ujë derisa të kënaqesh. Kur dëgjoi fëmijën e saj të qeshte dhe të luante, nëna u qetësua dhe vendosi të notonte edhe për pak kohë. Pse nuk po i dëgjoj më? Biri im, prit! Ku po e thon timbir? Prit! Nëna doli me shpejtësi nga uji dhe vrapoi pas gruas. Kur e arriti atë, prit pak, ku po ma thon ti fëmijën tim? Fëmijën tënd? Ky fëmijë është fëmija im. Tani ik me njëherë që kthej. Si guxoni? Më kthe fëmijën tim. Hajdute, grabice fëmijësh. Largo! Largo nga fëmija im. Disa njerëz të fiseve që jetonin në pyll, po kalonin aty pranë. Ata dëgjuan grindjen dhe u afruan. Si është puna? Më ndihmoni, ju lutem, më ndihmoni. Ajo po më merr fëmijën tim. Ju lutem, më ndihmoni. Ajo po gënjen. Fëmia është imi. Ajo po përpiqet të ma marrë fëmijën tim nga mua. Mos i dëgjoni gënjeshtrat e saj. Burrat po shihnin njëri tjetrin të hutuar. Ata nuk po e kuptonin se cila nga gratë thoshte të vërtetën dhe cila po gënjente. Më në fund, njëri prej tyre u afrua. Ka vetëm një mënyrë për ta zgjidhur këtë punë. Do t'ju çojmë te kryetari ynë. Përse? Unë po ju them se ky fëmijë është imi. Pse nuk më besoni mua? Ju jeni të gjithë grabitës fëmijësh, kështu? Ne nuk jemi grabitës, por duket qartë se njëra prej jush është, dhe për më tepër në pyllin ton. Prandaj nuk do t'ju lëm të shkoni derisa kjo të zgjidhet. Tani ejeni me ne. Burrat i morën gratë në përshtigjit gjarpëruese të pyllit, deri sa arritën tek një shpele çuditshme. Ata folën me rojet në një gjuhë të huaj. Më pas, u futën në një shpele të errët. Aty nuk po shihnin asgjë, deri sa papritur, nga errësira, u shfaq si fantazm kryetari, që qëndroi para tyre. Hurbina ka, kaliqi, balaka, ban... Huka, cila prej jush është nëna e vërtet? Jam unë. Unë jam. Shula. Tani në botën e xhunglës, i forti ka të drejtë. Fëmia është këtu. Një nga ju do të mbaj kokën e fëmijës dhe tjetra do të mbaj atë nga këmbët. Të dyja do të tërhiqni dhe të shohim se kush do të jetë më e fortë.
Të dyja gratë u gjynjëzuan pranë fëmijës. Fëmija pa nënën e vërtet dhe qeshi. Ai u zjat nga ajo dhe me dorën e vogël i shtrëngoi asaj gishtin. Nëna qau dhe i përgëdheli kokën. Pa pritur, u dëgjua gjëmimi i tambureve. Dhe tani le të filloj gara. Sa po shtriga dëgjoj këto fjalë, ajo tërhoqi këmbët e fëmijës me forcë, ndërsa nëna e vërtet shikonte me dashuri të voglin. Kur i tërhoqin këmbët, fëmija filloj të qante. Ky veprim e të tmerroi nënën e vërtet. Mjaft, mjaft, dorzohem, nuk dua të marr pjesë në këtë garë, ju lutem, mjaft! Fitova, fitova, fëmija është imi! Theje fëmijën tek nëna e vërtet. Po unë fitova! Jo, nuk fitove. Ti vetëm se tregove se je grabitësja. Dhe ajo është nëna e vërtet. Po tregoheshi pa drejt. E di, ti the se në xhungël fiton më i forti. Dhe unë e tërhoqa fëmijën drejt meje. Po, unë thash që më i forti ka të drejt. Por kisha parasysh forcën e nënës. Ajo ishte gati ta dorëzonte fëmijën e saj, vetëm që të mos i shkaktonte dhimbja atij. Vetëm nëna e vërtet mund ta bënte një sakrificë të tillë. Ja ku e keni fëmijën tuaj, zonjë. Faleminderit, faleminderit vërtet shumë. Unë e di se kush je. Po të pash edhe një herë në pyllin tonë. Mirë, Vanraj, mirë. Një ditë do ta tregoj vendin dhe atëherë do të të shofësh kush jam unë, se shpejti. Nëse shtriga u kthye më në atë pyll, ne këtë gjë nuk mund ta dimë, por është e qartë që edhe nëse ka shkuar, ajo kurrë nuk do të mund të fitojë ndaj fuqisë së pashtershme dhe të pakushtëzuar që jep një nënë.